Ju si një i ri, a je i kënaqur me vendimin edhe zgjedhjen që e ke bon me qenë fermer në këtë moshë? Po jam shumë marak në tu, i du shumë, edhe jam i kënaqur me punë që e bëj, shumë jam i kënaqur, krenar jam. Na, unë qëtu jam sikur shërbyesi i tyre. Po na nuk i shesim shumë, i lojna deri në natën e Kurban Bajramit. Jo, këtu jena na pi zeros kena fillu. Na jena 370 copa janë komplet. Cili është numri ma i madh që e keni shit me një Kurban Bajram? Katër, 40.000, 45 e kop. Sivjet një dele me shkon deri në 350 mijë. Miqtë e mi përshëndetje nga unë Doruntina. Kemi ardhur në fshatin Godonc, komuna e Shtimes. Po e shihni se po bjen shumë shi, po neve nuk na nal as shi, as bora. Kemi ardhur me vizitu një fermer i cili ka 350 krerë dele. E për ma shumë detaje, hajdeni me neve. Liridon, qysh je? A je mirë? Mirë, faleminderit, mirë se po keni ardhur. Mirë se ju gjej. Faleminderit shumë për vizitën, që keni prit me ardhë. Është kënaqësi jona gjithmonë. Faleminderit. Na jena qëtu si fermer komunën e Shtimes, po. Këtu e kena rreth 270 copa dele janë, të cilat përmbohen që janë me bujkin që na mirë mëti. Kena babë babgjysh, na këtu jena veç dy vetë, babë bir jena, babën e kam pak dalë jashtë. Na, unë qëtu jam sikur shërbyesi i tyre. Po. I shërbej këtu, i këqyr gjatë ditës, rrina në strekot të shtatë që thojna me të. Edhe tash kanë vaktin që i shina në drekë, si të bëhet një ora, i shina. Për tjerat, ta na vjen mbrambja, të mi përcjell në mbrambje kingjat, mi majt, kina procesi bëjt që mirë në gjithë të. Po, e thot që baba nuk është këtu momentalisht? Baba jo, nuk ka momentalisht. Apo është e vështirë me ju nejt gati ti gjithë këtij numri kaq të madh dele? Jo, nuk ka vështirë se vullneti e bët vetën. Mhm. Shkon me vullnet, e ki me qef, nuk e merr këto sikur as që e ki punë. Se e dina që jena në step tash ganu me të, shkujna mirë, i dënë, dujnë. Se janë këto i qysh ti respektojsh, respektojnë. Që ta gjatë ditës jena qështu, i mushëm ujin, i shina kinja, tash i shujna kingjat për momentin, për me thithë po, qingjat. Po, nuk e merrni një herë qumshtin? Jo. Po ja leni qingjat? Ja veç qingjat ja lojna, i cilat që i përmbohen, neve nuk na, s'na krahasohet që kina me marrë qumsht. Se s'mujna, se jena dy vetë, kështu ja lojna qingja. A nuk keni marrë deri me tash kurrë, gjithmonë ja u leni qingja? Ja, apo... gjithmonë ja kena lënë qingja, dhe s'na ka përshtu, ne se kur na vyn diçka për, për qef, na bje qef, po mujna mi, i mi elëm 3-4 copa, për djallë. Do të thonë, fitimin e keni veç me i shit, veç me i shit të qingjin. Kingjat me shit, po. që dhe cent cent për ty s'kena. Kingjat vatë kena që i shumojna për qef, Atë e kena mo më racën e mirë, kena tunën. Po, sa raca i keni, sa lloje? Ja, këto veç një racë, o bardhoke, e junja, që thotë është tunë e junja që i shkët, tjerat s'kena. Këto e kena veç për qef. Erdhe dhe përshëndetje. Erdhe dhe shefi, a? Po, shefi, kjo. Qysh jeni ju, a jeni mirë? Sa ja keni pa hajrin kësaj pune edhe a po shkojnë hiç shtrejt? Po na si familje po, se kanë hypë çmimet shumë, edhe janë shku shumë si çmimet e larta, sidomos për qingja janë kilo është 7. 7? 7 euro kilo do sillën, por mana rrethin tonë. Po. Po na nuk i shesim shumë, i lojna deri në natën e Kurban Bajramit. Natën e Kurban Bajramit i shesim, Ato damazllakun që e thojna na e nalën femnat, ato e kena përgjithësi mi nalë me shumu bylykin. Mm -hmm. Na e kena tash pjesë pjesë kena, ato e kena shka janë shtune shumë, ma përpara me muj, kena me dhe që shtuhen, shka janë shtu sonte dhe nesër, i dojna veç. Tjerat i kam barsimet i kam jashtë, tash ato i dalim i shiqojna, ato janë jashtë shkaki që mushtica e kam venin më shumë, s'po kam zgjedhje kam ja bojt, po du mi shti në garë sonës. Nga Orson, s'ka, nuk i zënë këtë kë. Kjo e para po për 500 copa, po 500 nuk i zënë. Tash edhe momenti kur i qitëm me kullot pak po. delet. Po. I leni deri në çfarë kohe? Tash të në zakonisht shkojnë deri në 4, në gjysë 5 kollusje. Shkojnë tanë mas gjysë 4, 5 dhe këtu vinë mrena i shtina shkoki që janë qeta, janë shkoki edhe ftoft, se janë të ndishme shumë pi ftoftit. Po, po keni hapësirë mjaftueshëm për kullotje edhe a i keni këto po më intereson fushat e juve arat. Vallai për momentin kënena jo, se kënena kena veç livadet, kodra që i kullosim na. Po. Janë edhe disa livade që i kullosim. Për momentin livadet këtu tjerat i kena këtë në rrafshin këtu në Godanc, në Katun. Këtu e kena veç firmën, Cila që i nëshojna ka pak, është sezona që s'ka tash të dalje të barit, do të mi mojt ma shumë në nëshim të agji, se mi nëshu në fushë. Por s'ka domethonë ushqim mjaftueshëm, se tash jemi edhe në prag të pranverës, po. derisa fillon gjelbrimi, po. duhet me i ushqy me ta po, gji. Po, normal, duhet me i ushqy me ta gji, se po. na ju qesëm ta gji në sabah në mëngjes, ja qesëm ta gji, i shymin, ujin, ta e për i dalin Janë të poshtë si në telin shujna, ditën të poshtë shemure që bojnë, mëngjesin, ta na një mëjtë, do mëjtë maksimumi këtu që dolin në fushë. Dikun 3-4 herë këtu ushqim gjithqysh, a? 3-4 herë këtu në 3 herë në ditë ushqimin gjithqysh e kanë. E, po më intereson edhe pjes, pjesa e shtallës. Po. Për, e, keni ndërmend kështu me zgjeru këtë shtallën kur masi veç the du me bo ma shumë numër të deleve? Na, na kismet me moja me që me zhnu shtallën, se kena njet me shumu firmën, po. me bo pak ma shumë. Po mjetet pak janë dobta te na. A keni pas naj ndihmë prej dikujt? Jo, këtu jena na pi zeros kena fillu. Kurrë hiç s'keni pas naj ndihmë prej shtetit? Kurrë hiç prej shtetit, as subvencion veç, subvencionit të dheve që kena marrë, që dhe sen sen hiç. Edhe grandet që morëm normal, dhe i kena pas marrë miell na që miellin këllëmë që kësin sene. Po. Tjetër sen mo kurrë një jetë që 25 vjet jena qëtu, nuk ka bo sen bujqësia që me marrë me ndërmarrë me thonë, të një një bujkët, a diçka. Këto janë pa rrymë, që 15 vjet janë pa rrymë, me agregat, me, që 10 herë në ditë i ha agregati ujë, që je mushë në step. Po, edhe ke apliku ti dikun edhe që, çfarë përgjigje ke marrë? Jo, s'kom mujtë me apliku, se po më lypin të dhe letra tokës, këto e kam unë për 99 vjet, të më lypin letra tokës që e kam temë përgjithshme. Temë përgjithshme, s'e kam, këto e kam veç me të nder 99 vjet. Po. E këto jena dalë na që 15 vjet e kusur jena dalë, po s'na kanë ndihmu kurgjo shteti, as Ministria e Bujqësisë s'na kanë ndihmu kurgjo. Janë ata që pi ndihmojnë me 50 copa, të na jena 370 copa janë komplet. Që në qëtë vend janë, asnjë grant s'e morëm pi qeverisë. Po, po më intereson gjithë ky numër i madh i deleve, e, vaksinimin që arrini me bon? I keni Vak... veterinorët apo? Jo, vaksinimin e bojna. Ka raste që edhe vetë i vaksinojnë? Vetë i vaksinojnë, po, po. që dje këtu mas pakti janë vaksinu. Po. Shkojmë bylyk bylyk i vaksinojna. Tej se të mrrina në atë bylykin e fundit, shkojnë ma kadalë, se janë tëna zgutëm, se kena për gut, të shkojnë me vaksinim këtë normal, veç anë prindi. Po, po është e vështirë ai proces? Se jo, pak këto janë kështu të xojka. Të xojka janë, amo, amo jo, shkojnë, janë me pronot vetë, nuk janë që tutën shumë. Jo, Janë veç që ku të hinë dojnë jetë e ujë, tutën shumë, morrin carim të fort. Se s'kanë qef me prek, me neve jo. Po. Neve janë shumë buta. Po. Ju si një i ri, a je i kënaqur me vendimin edhe zgjedhjen që e ke bon me qenë fermer në këtë moshë? Po jam shumë marak në tu, i po. du shumë, dhe jam i kënaqur me shumë me këtë këtë punë që e bëj. Shumë jam i kënaqur, krenar jam. Po s'pe do kërkush. Janë po na nënçmojnë shumë. Kush po ju nënçmon? Po gjithsekush që s'don, janë të, knejna jam marak mi mojt, po knejna s'don rinia, s'don majt kush qet, shonë vërtet. Po veç mishin e kanë të mirë? Mishin e kanë këtë bio, të shkojnë fush, tash në qënë prindi. Po, sa mirë. Tana dhe këto ja nisi mi bo gati për mbrojnë. Tamam bio. Kesha të pyet edhe diçka, përveç e dim kur jemi në prag të Bajramit, Kurban Bajrami që ka interes të shumë po dihet, po më intereson edhe ditëve të zakonshme kështu, a keni hiç interes për blerje, a ju kontaktojnë hiç? Po na kontaktojnë shumë, po nuk jena që të interesu me shit shumë. E shesim një, dy për shembull, që pe janarit janë shit dy copa tre më shumë ti. Po. Se nuk e kena për shitje. Edhe i mojna ma shumti për Kurban Bajram. Po, Kurban Bajram do më thonë e lëshoni dorën, nuk Kurban Bajram e lëshojna dorën mirë, edhe në Ramazan morën ai kurban tak atok, po sivjet janë konë shumë dot, po. se janë lidhë gjinja. Cili është numri ma i madh që e keni shit me një Kurban Bajram? Po vallai zakonisht çdo kurban e shesim shumë. Po për shembull, cilin shifër e ka arrit? Vallai s'po di sa më thonë shifër, 40.000, 45 e kop. Se janë shit, shitëm shumë edhe ka proces që janë hypë sivjet çmimi. Të na janë konë zakonisht një çmim konë njëjtë. Po. Amo sivjet ka hypë shumë. Sivjet një dele me shkën te në 350 e mirë. Mhm. E pash prindin që dul me to, po. ti rrin këto, a? Tash unë rri këto, ja bëj shimin gati, i marrëm me silazh me ta gji, tash këna janë shujnë edhe kingjat për me thith, sa po. koha që hinë kingjat për me pitomël. A ndodh ndonjëherë me dalë ti edhe mu ndrru kështu me po, prindin? Po. Ti del me to ajo? Po, unë dal, zakonisht kë ku të vanët që shkon me shok në kafe, për në kafe, del për qef, mëngjesin. Unë nej që të një më një më të nshoj, s'kina shumë e borë, i nshojna, ai vjen tani bën këtë gati procesin e drekës, të shamit, mbrëmjes, s'ke. Po. Veç do me thonë një gjatë gjithë kohës 24-7 jeni prezent. Po, na 24-7 këtu jena 24 natë e ditë. Na e kena të dhënë, jena pak ma shumë të, edhe i këqyrëm çka ma e mira për tyre. Edhe e keni bukë gjithsesi. Po normal, na me qëto e mujna familjen, që 25 vjet e moj familjen vetë që jam rrit, me të kom shku gjithë, dhe shkoj e la. Do të thotë ju veç jeni të njoftëm këtë në këtë lagje. Na jena këtë lagje shumë njoftëm. Se kur, kush na sheh na njohin se ma shumë të njohin prindin, Na me prindin njohin edhe mua. Ndrum, respekt për punën, Zoti ju dhashtë krejt të mirat, ishte shumë kënaqësi, faleminderit për kohën. Faleminderit shumë, ju ju mos i keni gjetë punë vakt me ardh. Shumë faleminderit me respekt.